vetë në ring. Çfarë emocioni ka të performosh përpara një audiencë sportdarse, krahasuar me një audiencë që ndoshta është dedikuar vetëm për ty? Prandaj Albania është një nga bravo i mirë. Ega! Më fal, janë momente delikate ku ditën e pavarësisë. Po. Shpresojmë që zuar gjithë shqiptarëve. Shpresojmë që edhe Alban Beqirit bëjë detyrën më së miri ashtu siç po realizon deri në këtë çast. Deri këto momente duket që Albani do mumin nga boksieri kuqezi, i cili po kalon një moment mjaft të mirë, jep disa goditje rradha sikur në shtari të tij. Joel Julio intuit me logjik mund të them se nuk e krijon në mundësinë as pak kundërshtarit të tij për të në kampionat botëror ka luftuar me një dorë të thyer dhe ka dalë mendja në kampionat botëror shorti sjell lloj e kam dëgjuar është deja vu për mua e thot ja ti mirë Alban Beqiri lufton me duart e ulura poshtë është luftar një moment të lodhur dhe i ka thënë se i dit çfarë breshëria ka bërë analizën dhe ka dalë kill çfarë djathtë potente Alban Beqiri po e dominon në pavdekshmi. I pavdekshmi. Mjaft mirë. E vendos përpara një breshëri grushtash sërisht. Nuk ditë ndalet. Nuk ditë ndalet. Thjesht i shmanget kundërshtari dhe ajo e majt ishte në fytyrë. Tjetër situatë është kundërpërgjigjur, por pa i krijuar probleme Alban Beqirit. Rrullshëm, agresiv, i përqendruar dhe gati për të arritur një tjetër fitore. Alban Beqiri e çon poshtë ose anasjeltas e fillon po e Beqiri këtë iniciativa jo goditje me dja vazhdojnë e përsia vazhdojnë para me duart e ullura duke patur një besim tjash zakon shumë tek reflekset e tia mbrojtëse Alban tjetër moment aje djathë Kose si i, kose si shpoton gushtave ti. Tjetër breshëri, mjaft mirë Alban. Emocionues. Sërish tjetër iniciativë. Rimat e tyre, absolutisht e ndjen për detyrë. Ka një kombinim perfekt të goditjeve. Shpejt i sa. Në kanë në Supersport Digital. Çfar goditje është një... Raundin e 6, deri tani ka dominuar kundërshtare. Mjaft mirë. Duket e thilësi. Ka nisur të reagojë edhe kundërshtari. Ti duket sikur e kanë strategjinë gjithë kundërshtarët që në raundin e 6 nisin edhe zgjohen, ngacmojnë. Nuk e dal. Joel Julio, por është i lodhur. Është i lodhur, mjaft mirë. Çka nuk duhet harruar asnjëherë. Sa bukur e ka kapra dhe majt. Fantastik, Beqiri ulet dhe ku ngrihet juant majtën anësore. Alban Beqiri. Ajo përballje në këto 6 raunde të tjera goditje. Alban Beqiri e majtë fort. Dëgjohet edhe sinjalizimi. Ai që na ka treguar është the Immortal Alban Beqiri.